Dhe, nga këtu rrjedh dhe logjika bazike e seancës së sotme, se këtu nuk po votojmë një ligj të zakonshëm, këtu sot do të duhej të lindte thelbi i vetë demokracisë, pra mazhoranca politike. Dhe, nga mazhoranca më pas dalin dhe vendimet madhore për Republikën e Kosovës. Dhe, në këtë mungesë njohjeje bazike të arsyes se pse jemi mbledhur sot, dëgjuam në vend të ekspozesë për asaj që do të duhej të ishte Qeveria e ardhshme, një përmbledhje pune bukur fiktive, por të cilën e kemi kryer në legjislaturën e kaluar. Tani jemi në legjislaturën e re. Tani së paku duhet të kishim minimalisht dinjitet. Dhe, dinjiteti të na vijë në formën shipshe, burrërore, siç e themi ne, të pranoj se i kam apo s'i kam numrat, siç kam deklaruar tash e tetë muaj. Mungesa e këtij dinjiteti, të dashur deputetë, Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, Ka sjellë në shkelje të paimagjinueshme plot 48 herë të Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Mungesa e këtij dinjiteti, të dashur deputetë e qytetarë të Republikës së Kosovës, ka sjellë situatën në të cilën një deputet është edhe kryeministër, një deputet është edhe ministër. Përkundër vendimit të Gjykatës Supreme, ne kemi uzurpatorë në detyrë në Qeverinë e Republikës së Kosovës. Mungesa e dinjitetit politik, pra pranimit të aktit të vetëm të thjeshtë logjik se nuk kam numra, nuk është fundi i botës. Për tetë muaj kanë mbajtur Kosovën të bllokuar me arsyetime të ndryshme mbi një qeveri që s'e kanë me numra, s'e kanë me mbështetje as sot. LDK nuk sheh arsye për debat, LDK nuk do të bëjë debat, LDK s'do të dëgjojë asfare asnjë debat. Na keni thënë numrat i kemi, na keni bllokuar për tetë muaj një shtet të tërë, urdhëroni, mateni veten me numra demokratikë nga kjo legjislaturë. Çdo arsyetim tjetër është dërgesë drejt zgjedhjeve të reja të jashtëzakonshme, tek të cilat po shkojmë si duket të gjithë. Ju faleminderit të gjithëve! Radhën e ka përfaqësuesi i subjektit politik Lista serbe.